Për fatin e keq, veprimet kanë qenë tërësisht të njanshme dhe dua të theksoj që veprimi që po bëhet është antikushtetues për faktin se kandidatura që u prur nuk është konsultuar me partitë politike, por vendosemi përballë faktit kryer sot për të votuar. Nuk kemi asnjë me kandidatin, pikpamje njerëzore kemi vlerësimet, erdhën pikpamje të funksioneve të tij, do unë kam njohur në mënyrë personale si ish ministër mbrojtje kam vlerësim për ushtarakët. Por qëndrimi ynë është që ne nuk do të votojmë, nuk do të marrim pjesë në votim, për faktin sepse procesi kërkonte një marrëdhënie të palëve, pavarësisht se mundet apo mos mund mos bëni dakord me njëri tjetrin. Faleminderit.